Rikthehemi sërish live me parlamentin. Gati 4.1% në vitin 2018. Unë do të fokusohem të 2-3 element të punës së Bankës së Shqipërisë, të lidhura pas gjithshmërisht me ecurinë e ekonomisë shqiptare, dhe sigurisht do prek edhe ato që po ndodhë sot në teritorin ekonomik dhe influencen e protestës së opozitës jashtë parlamentit, përsa i përket konsumatorve, përsa i përket sipërmarrjes, përsa i përket zhvillimit ekonomik dhe përsa i përket dhe hapjes së negociatave. Po t'i referohemi kredis, që është, le të themi, elementi më delikat i zhvillimit ekonomik të këtyre 3-4 viteve të fundit, kredia për herë të parë në vitin 2019 ka filluar të tregojë shenja akoma shumë jo pulsive të rritjes, por kemi pasur një stagnacion të rritjes së kredisë, e ardhur për shumë arsye, por që nuk e justifikojnë sistemin bankar, i cili 15 vite më parë jepte kredi rreth 7 miliard dollar dhe rritja ekonomike arrinte rreth 3 dhe në 3.2%, ndërsa sot niveli kredisë është modest, megjithatë rritja ekonomike ka shkuar në 4%. Do të thotë që ekonomia është financuar nga kapitali direkt, pra nga, le të themi, kontributet e aksionerëve. Ka ardhur koha, i drejtohem guvernatorit, i drejtohem Bankës së Shqipërisë, që ta kthej në një strategji shtytjen e sistemit bankar në dhënien e kredisë. Është shumë e vërtet që kredia për individet, që ka funksionuar në favor të konsumit, ka pasur rritje të konsiderueshme në nivele 6%, rreth 6%, por besoj që dhe në rezolut ne kemi përfshirë si komision, besoj që guvernator është momenti që Banka e Shqipërisë të thërrasin në tryez sistemin bankar, i cili është për fat të mirë i mbytur në likuiditete dhe për fat të keq nuk akoma ka shtyrë në ekonomi atë kredi për biznesin. Mos të harojmë që në fund të vitit 2018, qeveria në të drejtë të vetë në favor të uljes së interesave në kurisë të vetë të bonove të thesarit, bëri blerje mbrapsh. Që do të thotë që të roqi bono thesari nga tregu vendas me dy qëllime, të dyja të baraspeshuara. Qëllimi i parë, ulja e kostos së borxhit. Qëllimi i dytë është dhënia mundësisë sistemit bankar me likuiditetet që ka të funksionojë në favor të biznesit privat, të ekonomisë dhe jo thjesht të financojë qeverinë. Kjo është, le të themi, kërkesa e parë guvernator nga ana e komisionit dhe parlamentit për sa i përket veprimtarisë tuaj. E dyta, kreditet e këqija kanë zbritur në nivelin gati 12%. Është arritje shumë e madhe, është një kthim i të keqes në përgjegjshmëri, pra nga 25% në 12%, por sigurisht besoj që ka shumë punë për të bërë për sa i përket këtij elementi. E treta, që është një porosie e vazhdueshme e Komisionit të Ekonomisë, harmonizimi më tejshëm i politikave monetare me ato fiskale, që siç u referova në fillim të fjalës time, praktikisht kanë dhënë një, le të themi, puls pozitiv në ekonominë shqiptare. E fundit, guvernator, besoj që sistemi bankar, për sa i përket punës tuaj, sistemi bankar po kalon një, le të themi, proces integrimi, blerje e shitje, mergers and acquisitions. Dhe besoj që nuk është as pak e keqe që kjo po ndodh, sepse edhe ju e keni verifikuar në raportin tuaj që ka nevojë për një konsolidim të mëtejshëm të pronësisë në sistemin bankar. Fatmirësisht bankat me kapital shqiptar poshtohen. Praktikisht ajo që ne vëmë re është që bankat me kapital shqiptar dhe me menaxhim shqiptar janë më të prirura për të investuar në ekonominë e vendit sesa bankat të cilat janë deg të bankave të mëdha në Evropë.
Dhe po të shofësh dhe raportet si kanë lëvizur të kredidhënjes, bankat me kapital shqiptar janë më pozitivisht agresive, besoj që është një moment i dur për t'i monitoruar dhe për t'i shtyr mëtej. Ndërkohë që të gjitha të dhënat ekonomike kanë qenë pozitive, gjithmonë si që kam theksuar, Partia Demokratike jashtë këti parlamenti tashme dhe LSI-a, ka bërë të njëjtën gjë në momente të rëndësishme të vendit të qytetarëve shqiptar, siç është hapja e negociatave, ka bërë të njëjtën gjë. Ka dalë në rrugë, ka krijuar artificialisht, një krizë për të penguar atë që i takon qytetarëve shqiptar prej vitesh tashmë. Çfarë po ndodh me ekonominë? Ekonomia i ka të gjitha risqet në kuriz për të dëmtuar nga protestat, nga bllokimi i rrugëve dhe nga vokabularit të jetë i rënd që opozita në rrugë përdor. Dhe do mbajnë përgjegjësi përpara shqiptarëve, përpara votuesve për këtë që bëjnë sot. Ka i pyetje fare naive. Nëse kauza e tyre është kaq e fortë, çfarë nevoje kanë të bllokojnë rrugët? Kauzat e forta të rreqin vëmendje, të rreqin ndërgjegje, të rreqin numra dhe i çojnë këtë ndërgjegje, këtë vëmendje, këto numra përpara institucioneve me qetësi dhe me respekt të ligjit, përpara institucioneve, ndash përpara parlamentit, ndash përpara kryeministrisë, ndash përpara godinës së kuvendit, etj. Çfarë arsye ka të bllokosh rrugët? Çfarë arsye ka të pengosh një të smur të kaloj për të vajtur në spital? Çfarë arsye ka të pengosh një sipërmarrje të shkoj të bëj punën e vet? Çfarë arsye ka të pengosh një nën shtatzane që po shkon në spital? Në pas 30 vitesh demokraci ose demokraci hibride, siç i pëlqen dikujt ta quaj, bllokimi i rrugëve është instrument i opozitës në rrugë. Dhe në të njëjtën kohë, qëllimi është fare e qartë. Unë kam një pyetje për gjithë qytetarët. Nëse opozita paska dalë në rrugë se i që kanë vjedhur votat, unë do sjell tre argumente, po njërin do ta elaboroj. A i keni numëruar në njëra, a keni parë statistikën e votave të Parti Socialiste në 2017? Nuk ka devijim nga tradita që Partia Socialiste merë votat e veta në zonat veta. Nuk ka. Që do të thotë, edhe nëse do kishim pasur, le të themi, fenomene të veçuara, të izoluara, të dalluara në ndonjë zonë nga LSI, PD, apo PS, si që thot dikush, janë të izoluara, janë në sytë e drejtësisë. Dhe ndërko, argumenti statistikor është shumë i rëndësishëm, se çdo qëndrim politik, çdo qëndrim emocional, çdo qëndrim i qëllimt për të prishur një sistem, për të dalë jashtë sistemit, ka logjikën statistikore siç ka logjikën legale dhe politike. Statistikoria tregon që Partia Socialiste nuk ka devijuar nga votat e veta, merë tradicionalisht votat që tradicionalisht i merë. E fundit fare të të mbyllë, e keni parë në një vënd ju në botë, që të dali opozitët dhe thotë, unë nuk e dua këtë kryeministër, po po se do, hajde votoj kunder. Po fitoj, në finale ku do vemi? Do vemi tek vota, nuk vemi dot tek revolucioni. Tek vota, vota u përbalë në 2017, do përbalemi në 30 qershor, dhe pastaj në 21. Faleminderit. Faleminderit, zotë Jemetaj.